Operacioni vjesht 2017 i organizuar nga policia e shtetit këtë të shtunë ka vijuar edhe në Tiranë e thjerë. Si pas njoftimit zyrtar në këto dyqare që në total janë bllokuar 23 automjete luksoze, e po kështu 2 mjete të tjera të blinduara. Përveç kontrollit për dokumentacionin e automjeteve, policia e kryeqytetit ka zbuluar edhe 2 lokale kazino ku ushtrohej aktiviteti palishëm i lojrave të fatit. Ndërkohë u arrestua Kristaq Sinaj, pronari kazinos, pasi u gjetën 3 doza kokainë dhe 3 tavolina pokeri të përshtatura në brendësitë të ndërtesës. Edhe Fieri nuk i ka shpëtuar sitës së policisë së shtetit. Ky qytet ka regjistruar numrin më të lartë të automjeteve luksoze të sekuestruar deri më tani, plot 17 të tilla. Këto makina pohojnë burime nga policia lokale, dyshohen se janë trafikuar nga vendet e BE-s, por aksioni policor nuk ka kaluar pa incidente. 2 persona u arrestuan pasi kundërshtuan blutë e qytetit të Fierit. Më herët, operacioni vjesh 2017 ishte shtrirë edhe në qytetet Elbasanit dhe të Vlorës, ku bllokuan shumë automjete luksoze e makina të blinduara.